Ku po do me dalë sot qështu? Takim. U qova prej gjumit edhe veç mu ka tek me bo flokët e kuqe. E ku tjetër veç se te Onori, kështu që hajde me mua ndjekum procesin. Jena nisë rrugës, që ma tu me gjiren, kjo tu me, edhe shkujna. Oh, ta shu të mi do Onori flokët, cilat me i bën të kuqe. A po na bon ajo? Po normal. Kështu mi zgjedh flokët që kena me bo kuqe. Kuqe, kuqe, kuqe. Tash Onuria ka nisë me mi ngjit, do fijet extension që me barazu me flokët e tjera. Baba, sot i shkruaj e thash a bëjmë marrë me bo flokët, më tha po. Kur së më thot jo. Kështu hajde të këshyrim rezultatin në fund, ale? Bye! A jeni gati me pa që ka bo Onure? Hajde, Onur. 2, 3. Wow, edhe që ky krahën është amo për extension kur ti vënone, nuk i dhamin flokt hiq. Amo hiq, edhe, ama vështirë kallëzoj? Qyre? Microtape, këto më me gjithë e Onure. Kremi tash. O Zot, po miri ka bo. Më ka kthy ndryshimi në fytyrë. Qëna. Wow. No comment. Kjo më shëndurt. Super. Hi. Look. I kam të kuqe këto, këto. Edhe kena po si ombre. Ombre me të kuqe, me të zezë. Tamam për 28 nëntorin e kena bo. Më ka të që jena pra patrioza. Hajde një bukur. Bye. Ku jeton Bonar?